Mirë se vini në kanalin e YouTube-it Bleta TV. Roland Trebiska është nga artistët e pakët që nuk ka nevojë për prezantim. Ai dha shumë për publikun, por mori akoma më shumë dashuri prej tij. I janë me 10 rolet e aktorit të madh që janë ngulitur në memorien tonë. Por për te ekranit, ai ishte edhe një baba dhe familjar i përkushtuar. Vajza e tij tregon: ai ishte një mik lojrash dhe shakash pafund, njeriu më i kujdesshëm, më i dhimbshëm që kam hasur në jetë. Ai nuk diti kur të luajë në jetë rolin e babait autoritar, kur nuk ja lejoi vetes që të mos ishte i pranishëm në jetën tonë, kur nuk ja lejoi vetes që ne të kishim frikë prej tij. Ai ishte një njeri i besuar dhe dëgjues i mirë, një këshilltar i vlefshëm. Ai luftoi shumë me sëmundjen e pashërueshme. Fillimisht u kurua në Francë dhe më pas vendosi të kthehej në Shqipëri. Vajza e tij kujton kohët e fundit me të madhin Roland Trebiska. Ai luftoi gjatë dhe fort me sëmundjen e tij, me të gjitha peripecitë pas operacionit në Francë. Shpesh mendoja se nuk do ta shikoja më në atë periudhë 3 mujorshe të qëndrimit të tij në spital. Po kur u kthye, më tha: "E vushka, jam kthyer për të parë edhe një herë syçkat e tua dhe të patit." Ai e përballoi sëmundjen, ashtu sikurse vetëm ai kishte ditur të përballonte sfidat e jetës. Shpesh më kujtonte një varg: "Dashuria ime, edhe nëse duhet të vdesësh, vdi si burrat në këmbë." I mat, talle me vdekjen, e përbuste dhe qeshte mbi të. Vajza e tij shprehet: "Pengu i tij më i madh, mendoj se janë dy niprit dhe mbesa që nuk arriti ti shoh të rritur." Ndërsa në momentet e fundit të jetës, ai përsëri nuk mendonte për veten, por për ne, duke na lënë një amanet: "Ju lutem, mos qani për mua dhe mos u dëshpëroni nga humbja ime. E nëse do të kthehem pas në kohë, mendoj se babai im e jetoi jetën bukur, fort, i suksesshëm, i rrethuar me dashuri. Fali dhe mori shumë dashuri." Faleminderit që na ndoqët. Bëjni subscribe kanalit Bleta TV dhe më pas klikoni në ikonën e zilës që të mos humbisni asnjë postim të ri. Nëse kjo video ju ka pëlqyer, ndajeni atë me miqtë tuaj.